Unë nuk di them e saktësi, se do më sigur se edhe është kjo kërkon studime dhe një situash eksperiencë personale nuk mund të përgjisohet. Në mbajmën në Holland, në momentet kur unë kam shkuar në fillim, kemi qenë një brez, në atë kohë Shqipëria një shumë pak. Dhe rrjedhimisht ishte një gjë, si thua, pozitive krahasuar po të ishe në Greqi apo në Itali. Do me thënë, atë kanë mohuar ndonjëherë një të drejtën tënde veç se je emigrant dhe të vjen nga Shqipëria? Çta bëjmë konkrete? Ndjen diskriminim në zhvillimin profesional, por nuk e ndjen në mënyrë drejt për drejt. Do me thënë, sa më lart ngjitesh, le të themi, në karrierat akademike apo institucionale në shtete të tjera, aq më shumë i shikon njerëzit lokal ti në këto pozicione. Je detyruar të japësh më shumë prova pra. Po patjetër. Për më tepër, për të kapur të njëjtin pozicion, duhet bësh 3-4 fishin e punës atij personit që do të vënësh holandez, viceran e tjerë e tjerë. Dhe nga ana tjetër, kontratat e punës për emigrantët janë gjithmonë më të limituara në kohë. Kjo për shkak për ta mbajtur edhe më shumë, si thua, për ta shtrydhur kapacitetin në mënyrë që t'japi maksimumin, sepse duke dhënë kontrata një apo dy vjeçare, ti bën maksimumin që të kapësh kontratën tjetër. Një gjë e tillë, për shembull, ai që është në holandez apo zviceriane, nuk e pranon sa një juaj që e shikon më të nevojshme.